E pa falç me dorën zamër sjellja e ti si deputet, sepse në radhë të parë me deklarimet e ti publike edhe me ndrimin e këti qëndrimi, ai thjesht e shkeli edhe vullnetin e votuzve të ti, por po ashtu në një farë forme integriteti i mandatit cilin e ka fitu më nuk është i qëndrushëm edhe është mjerim, që në këso forme kemi këshilla të cilat merren parasysh duke u thirrë në ato që e pom se çka tha zoti Aradinaj, sepse ka senca vend komandante, komandante atje dhe në më thonë dorën zamër jo fort të kapshme për një shosni krejt demokratike që pret i zgjedhuri i popullit me përfacu interesat e ti edhe, edhe me pas institucionet cila dalin nga, nga ajo që përfacohen prej vullnetit të popullit. Për ndryshe edhe në këtë pjesë, si zakonisht që e kemi kritiku, besoj shumë që roli i prezidentit thotë që përtej kompetencave të ti ka qenë në kundërshtim të plot me kushtetutën në krejt këtë proces në krimin e qeverisë. Dhe me thonë ka pasë rol aktiv, e ka luni rol cilin nuk i takon, edhe në këtë rast, sidomos me këtë votën e Haxhi Topit, besoj që e mriti kulmin. Në këtë rast, thjesht është cenu mandati i pavarur i një deputeti, i cili nuk do duhej fare të merrte parasysh asgjë që thuhet nga një figurë që do duhej të ishte unike, edhe që do duhej ta lumte rolin që shpeshherë po i thojnë këta noterit në këtë këto fazat të krimit të qeverisë. Po që në fakt, na kemi pas protagonistin kryesor. Në disa faza. Në fazat kryesore.